Ju falenderoj Federatën për këtë vlerësim. Kam më shumë se 30 vite në fushën e edukimit edhe të vetës. Dhe jam shumë i vlerësuar sot që marr një vlerësim simbolik, po me shumë pesh, sepse është vërtet ai qyteta. Janë treguar vullnetar, paqëtashës në qytetin simbol të diversitetit kulturor të Shqipërisë. Siç e tha dhe profesori Liri, jemi pak a shumë i brez, është një vetëm qytet që në vitin e mbrapsht 97 nuk u prek, në gjithë Shqipërinë. Pra, është një qytet që edhe pse jemi në kohë paqe, kemi një plumb aty dhe qendra sociale memoriale është në mund, është akoma. Pra, uroj që dhe emrat e tjerë dhe ambasadorët aktual të bëjnë një punë shumë të mirë, sepse sot më shumë se në çdo kohë tjetër, 2026, Shqipëria ka nevojë për paqe, ka nevojë për qetësi, ka nevojë për njerëzit që i mungojnë sot shoqërisë, nuk i shkojnë fare pothuajse, por janë aty për mendjen e ndryshme.